Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një herë u drejtohet njerëzve duke thënë: "Ijtanibu sab'a al-mubiqat." Qalu wa ma hunna ya Rasul Allah? Qala ash-shirku billah was-sihr wa qatlu an-nafs allati harrama Allah illa bil-haqq wa aklu ar-riba wa aklu mal al-yatim wa at-tawalli yawm az-zahf wa qadhfu al-muhsanati al-mu'minati al-ghafilat wa qadhfu al-muhsanati al-ghafilati al-mu'minat. Largohuni nga 7 gjunahe të mëdha shkatruese. Thanoi dërguari i Allahut: kush janë gjunahet shkatruese? Tha: shirku, magjia, vrasja e njeriut pa të drejtë, ngrënia e kamatës, ngrënia e pasurisë së jetimit, arratisja nga fusha e betejës, dhe e 7-ta, shpifja ndaj grave të ndershme, të pakujdesshme besimtare.